pse si duhej fitoria në Ferizaj për të treguar seriozitetin e vet që nga fillimi i pjesës pranverore të sezonit, kurse Ferizaj është i përfshirë në luftën për vend të 6 dhe rezultati i mirë me trepshëm për këtë ekip do të thoshte shumë. Mirë po, Mitrovicasit që nga fillimi i ndeshjes filluan të sulmojnë duke mos i konsideruar pengesa mbrojtjen vendës edhe fushën e keqe. Trepça kishte rast të kalonin në përsi në minutën e 9 nëpërmjet Seidiut, mirë po ai gjuajti plogësht. Megjithatë, mysafirët e arritën golin e tyre të parë vetëm 8 minuta më vonë pas përfundimit me sukses të këtij aksioni. Në minutën e 28 Seidiu u tregua më i vëmendshëm dhe shënoi duke dyfishuar në përsi në ekipit të tij. Pas shënimit të dy goleve, mysafirët u liruan pak dhe vendosve nuk ju nevojit shumë kohë për të kthyer në lojë. Abdul Haliti me këtë shënim e zvogloi përsinë e Trepçës në 2-1 dhe me këtë rezultat përfundoi pjesa e parë. Në pjesën e dytë fusha ishte edhe më e degraduar, kështu që krijimi i aksioneve të mira ishte edhe më i vështirë. Dhe pikrisht kur pritej që në 10 minutësh në fundit Ferizaj të kërkoj barazimin me ngulm, ishte Trepça ajo që shënoi nëpërmjet Seidiut, i cili me golin e tij të dytë në ndeshje i dha Mitrovicasve fitoren 3-1, duke i përforcuar ata në pozitën e parë në tabelë.